transmetim të drejt për drejt, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje. Do të shkojmë në një tjetër lidhje të drejt për drejt me kolegen Ledina Jakimi, e cila ndodhet në pranë banesës Palkolës, i cili në mënyrë tragjike humbi jetën brëmjen e djeshme në godinën e Top Channel pasi punonte si roje sigurie. Përshëndetje Ledina. Nërtil të përshëndes, ndodhem në banesën e Palkolës, në zonën e Sharës, ku jeton prej më shumë se 25 vitesh. Ne jemi pak metra larg banesës, pasi edhe familjarët janë të prekur nga të tragedi që ka prekur familjen e tyre. Palkola jeton, edhe nga planet që kemi siguruar, jeton në një banesë një katëshe, në gjendje as pak të mirë ekonomike, dhe punonte për kohësh duke munduar të siguronte një jetesë të mirë për veten dhe familjarët e tij. Palkola është me origjinë nga Puka, ndërsa jetonte me bashkëshortën, dy vajzat e tij dhe nipin, ndërsa djali ishte larguar drejt Italisë për të jetuar, për të punuar dhe për të siguruar një jetesë më të mirë për familjen. Në godinën e Top Channel-it, ku edhe punonte si roje sigurie, Palkola punonte sipas familjarëve prej rreth 6 muajsh, ndërsa shkonte dhe punonte turnin e tretë. Pra, rohante atë godinë gjithmonë turn i tretë. Ndërkohë ke mundur të komunikosh me të afërm edhe pse është e vështirë me njerëz të cilët e njohin që janë komshi të ti, ke mundur dot Ledina? Po, nërtil kam arritur që të flas me familjar dhe më kanë treguar se Palkola ishte një njeri shumë i qetë, nuk ishte tip që shkaktonte konflikte dhe rrinte i qetë, ishte tip i qetë, vetëm punonte, shkonte në punë, vinte në banesë dhe nuk kontaktonte me shumë njerëz. Pra, nuk përfshihej me komshit apo me të tjerë njerëz. Ishte njëri i qetë dhe në punën e vetë. E qartë. Mirë Ledina, ne do t'jemi sërish me ju edhe në minutat dhe orët në vijim. Faleminderit për këtë raportim. Ne do të ndryshojmë temën e informacioneve tona, do të ndalemi në një tjetër zhvillim. Kreu i qeverisë shqiptare, Edi Rama, ndodhet në këto moment.